Zbërthimi i mesazheve në Sky çoi në goditjen e një grupi kriminal që rezulton tjetë i përfshirë në trafiqe të drogës nga Amerika Latine në Europë, si dhe në ngjarje kriminale të ndodhura në Shqipëri, pjesë së cilës dyshohen se janë zyrtar të policisë dhe ish-zyrtar. Gjatë bisedimeve në Sky, të siguruara nga Raport TV, Ervin Mata komunikon në gjuhë të huaj dhe nga biseda e zhvilluar dyshohet se ka trafikuar një sasi prej 250 kg lëndë narkotike nga Brazili për në aeroportin e Frankfurtit në Gjermani. Gjatë bisedës, Ervin Mata u tregon bashkëpunëtorëve të tij se i është sekuestruar sasia prej 250 kg kokainë në aeroportin e Frankfurtit. Rezulton se në muajin shtator 2020 përdoruesi i Sky, i identifikuar si Ervin Luan Mata, bashkëbisedon në gjuhë të huaj në grup chatin e emërtuar. Nga biseda e zhvilluar dyshohet se ky shtetas në bashkëpunim me përdorues të tjerë Sky, pjesëmarrës në grup chat, kanë trafikuar një sasi prej 250 kg lëndë narkotike kokainë nga Brazili për në aeroportin e Frankfurtit në Gjermani. Lidhur me këtë bisedë evidentohen edhe bisedat të datës 29.9.2020 me përdorues të tjerë shqipfolës, ku shtetas si Ervin Mata i tregon që janë kapur dhe sekuestruar një sasi prej 250 kg, sasi e cila lidhur me problematikën e nxjerrjes nga aeroporti dhe mbritjen në Frankfurt diskuton edhe në grup chat. Më datë 29.9.2020 Ervin Mata komunikon me përdoruesin e pa identifikuar Ao Shui dhe i tregon që janë kapur një sasi prej 250 kg në Frankfurt dhe pret që do nesër me të dalë në gazet. Ata shkëmbejnë mesazhet. Ili unë e shes me 35, Ramazanit ma ka pagu 34. Ato mund të duan dhe nër heletik pom, thuhet në një pies nga dosja. Nga operacioni SPAK, në pranga u vuni zëvendës drejtori i policisë të Tiranës Erzem Breçani dhe shefi i krimeve në komisariatin nr. 6 në Tiranë, Dedan Gjoni, ndërsa në kërkim janë Eralbi Breçani, djali Erzem Breçanit, Ervin Mata dhe katër të tjerë. Biznesmeni Ervin Mata është një emër i njohur për drejtësinë pas përplasjes që ka patur me bosin e lojrave të fatit Ervis Martinaj në një lokal në Ishblok në vitin 2018. Në kuadër të këtij operacioni në pranga u vuajë edhe Jonida Babameto, oficere e drejtorisë së kufirit dhe emigracionit. Mes personave të arrestuar janë gjithashtu dy personazh të tjerë të njohur të botës së erës të krimit, Mujar Gërmizi dhe Besmir Mustati. Ata akuzohen për pastrim parash, grupi strukturuar kriminal, trafik droge, sigurim kushtesh për të kryer vrasje, shpërdorim detyre dhe përkraje të autorit të krimit. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik.